Mbrëma të ndëruar të lishikues të televizionit kombëtar Klan Plus, mirë se vini në sezonin e ri të emisionit Pro Business. Bashk do të jemi çdo të hënë orën 21 për të njohur me të rejat më të fundit nga biznesi dhe ekonomia. Ashtu siç është bërë tradit nga viti 2019, ne do të vazhdojmë të sjellim tek ju histori të suksesit të kompanive, por edhe zhvillime nga aktualiteti, nga tereni dhe studio në një dritare dedikuar biznesit. Ngrem sot siparin me një nga kompanitë më të mëdha në fushën e nxjerrjes dhe të përpunimit të gurit Stone Albania. Ha pas hapi, do të tregojmë tek ju historinë se si u themelua kjo kompani nga dy vëllezërit Kapaj, të cilët emigruan dhe punuan në Greqi dhe më pas vendosën që të rikthehen në Shqipëri duke ngritur kompanin Stone Albania në vendlindje. Me mbi 20 vite eksperiencë, kompania po kor sukses ndërkombëtar, kjo fal edhe drejtimit nga brezi i ri cili është angazhuar në këtë sipërmarrje. Në një insert të përgatitur, fillimisht në Vlorë, ne do të mësojmë pak më shumë se si funksionon fabrika dhe do të rikthehemi me të tjera zhvillime. Pro Business ndalet në Vlorë tek Stone Albania, një nga kompanitë më të mëdha të nxjerrjes dhe përpunimit të gurit. Jam rrethuar nga një mozaik gurësh të larmishëm që më pasi nënshtrohen procesit të përpunimit dhe përdoren me mjeshtri nga arkitekt Anën Van Bok. Bashkimi i fuqive të dy vëllezërve Muskli dhe Dimitër Kapaj hodhi themelet e kësaj kompanie. Për Pro Business, ata tregojnë rrugëtimin e tyre. Nisja ka qenë në 1990, si gjithë shqiptarët edhe unë, ikëm me emigrim, kam vënë në Greqi. Në Greqi kam filluar punë në një fabrikë mërmeri. Më mbas, një vit dy kam ardhaj, dhe kemi punuar atje deri në 1998. Aty menduam, blem makineri dhe tham që këtë biznes ta zhvillonim në vendin tonë në Shqipëri. Nuk ishte lehtë për neve, sepse si çdo shqiptar që lindi nga një emigrim, të gjitha ato marrëdhënie që kishin në jetën tonë përditshme, që kishin të ndërtuar vërtet, erdhën në Shqipëri dhe filluan dhe ndërtuan fabrikën. Njëjë nuk e kishin në Shqipëri, aq më tepër që ishte një investim që edhe shumë nuk e njihnin punimin e mermerit. Ne prumat teknologji nga Greqia, filluam investuam në fillim, punuam vetë dy vëllezër me makineri, si që këshim mësua në Greqi, pasaj papin pas, filluar dhe e si unë njofëm me arkitekt, me ingjinjera, me ndërtusit që po ndërtonin atë kohë në Vlorë. Vetë kemi punuar shumë, që kemi nga rritë dhe i këtu. Edhe kjo është falë punës e dy vëllezërve që kemi punuar dhe po vazhdojmë akoma të punojmë të drejtojmë të kompaninë. Nga një kompani lokale, tani kemi të bëjmë me një kompani të shtrirë në shumë vende të botës. Është rrugtimi shumë i gjatë, ne bas asaj investimi që bëm në fabrikë, filluam pasaj dhe investuam dhe në gurore. Ku gjetëm i gurore në 2007, në morëm lejen, filluam dhe dzorëm materialet. Këj materiali ka dalë që në 2007, kemi investuar jo vedem ne, po me disa otakër të tjerë, morëm një kompani greke, se nuk ishim eksperiencë për të punë, dhe po bëmë. Gradualisht filluam dhe investuam dhe në fushën e nxjerrjes së gurit dhe në përpunimin në fabrikë. Sa punëtorë nisë dhe ku jemi sot? E kemi nisë dy vëllezër dhe sot kemi rreth 40 punojnës vetëm tek fabrika ku punojnë këtu. Kurse kavat ku punojnë kanë fuqi punëtore tjetër, janë rreth 100 punojnës që punojnë në kavat e gurit. Bashkë me ortakët e tjerë, jo vetëm neve si dy vëllezër. Stafeta i kalon të rinjve. Jemi të vendosur në këto pozicione këtu tani dhe mendojmë që të të vazhdojnë të rritë. E pikërisht, Angelo dhe Miltiano Kapaj kanë marrë në dorë timonin e Stone Albania. Janë rritur me frymën e punës në artin e përpunimit të gurit.
i qëndrojnë në këmb kompanisë dhe kryojnë ura komunikimi me investitor kudo në përbot. Miltiano dhe Angelo Capaj, brezi i dytë pasardhës i këtij biznesi, thonë se do të punojnë shumë që ta çojnë sa më lart punën e nisur nga baballarët e tyre. Ky është momenti kur guri nga aguroria i drejtohet fabrikës. Nga momenti i nxjerrjes së gurore, gurët ngarkohen në kamiona siç e shikojnë. Gjithmonë në bazë të kushteve teknike të duhura për sigurinë e transportit dhe më pas vijnë këtu në depozit. Ky është momenti i shkarkimit. Puna është organizuar në detaj. Në bazë procesit ardhjes së gurit në depozit, kemi procesin tjetër i cili vazhdon me vendosjen e gurit në makineri të prerse për të thyer në lastër dhe për të vazhduar proceset e përpunimit të gurit. Stone Albania gëzon teknologjinë më të avancuar në makineri dhe pajisje për të realizuar në mënyrë perfekte përpunimin e gurit. Guri kalon disa procese deri në përftimin final të mermerit. Si që shikojmë, guri është stacionuar në platformën e makinerisë, e cila momentalisht po bën ngritjen e gurit për të shkuar drejt sharrës dhe më pas guri nga niveli kalon ngjitet nga cilë del materiali përfundimtar last. Jemi në repartin e lucidimit. Është procesi i dytë pas prerjes së gurit. Bëhet prodhimi i lastrave, të cilat kalojnë në procesin e lucidimit të pjesës së sipërfaqes sipas preferencave të klientëve. Dhe siç e shikojmë, këtu lastra ka mbaruar procesin e lucidimit dhe është duke u depozituar për të vendosur në pjesën e materialit tjetër. Dhe më pas ky material ose depozitohet në këtë kapanonin këtu dhe klientët e blejnë të gatshëm në formën e lastrës ose kalon në pjesën e përpunimit ku klientat e duan të materialin të prerë. Për klientat që zgjedhin ta marrin lastër, si proces ky është procesi i fundit. Tek reparti i përpunimit na pret Angelo. Ku jemi tek reparti i përpunimit, materialin të cilin ne e lucidojmë, e sjellim këtu, kur është për të përpunuar. Këtu vjen dhe në përmjet ose vagonit ose pyrunit dhe parkohet në një nga këto sharrat ku dhe pritet pasaj si pas porosit specifike të asaj që do klienti. Këtu kemi donatoni 625 të sakse, është e viti 2022. Ne kemi bërë kastile për këto projekte që janë të standardit të lartë, projekte si që janë jashtë shtetit, si që është duke u prerë tani në Bango. Makineria ka një precizion goxha të lartë, marsh i gabimit është 0.1 mm, që shumë arkitekt të huaj o të qoftë të shqiptar e konsiderojnë jo ekzistent. Tu po prihen plaka, kjo është plak që do vendoset në pjesën e jashtme të një objekti, si që mund të shikojmë, është duke u prerë masa 120x60 në centimetra, i vendosë për masat makinerisë, vendosë mënyrës se si do ndahen vetë plakat, dhe pasoj operatori thjesht e shikon në përdorim dhe ndalon që ose ka një problem apo ka diçka tjetër. Pas i prerje së plakave, i paketojmë si që janë të vendosura në balet. Paketimi bëhet këtu, e bëjmë vetë si pas asaj që kërkon klienti. Paketime në masa më të mëdhaja bëhet më i madh, në masa më të vogla bëhet më i vogël. Po vendosen në mënyrë të tillë që mos të kenë ciflosje, mos të kenë thyerje, të jenë sa më të sigurta me ferizol, me dru që mos të thithin ngjyrën apo mos të ndryshojnë ngjyra. Në fund bëhet dhe qepja dhe del jashtë. Kërkesave të klientëve i përgjigjen për çdo preferencë. Tu kemi makinerinë që bën një pjesë tjetër të përfundimit të materialit, për shembull shkallë, dritare, balkone, ato kërkojnë një detaj më shumë se sa thjesht pllakat e prerave të luciduara. Ktu, si shembull, kemi një balkon që është balkoni i jashtëm. Ky ka të bërë
tre thyere që ne i themi bijute ose smuta në bazë të asaj që kërkon klienti, ka këtë thyerje 45 gradë anësore të bën në të tre anë. Gjithashtu pajisja bën dhe pjesën e fugës nga ana poshtme e materialit dhe futet kallëp dhe kur del, del e përfunduar sipas detajeve që klienti kërkon. Produkti është gati për eksport. Tu jemi tek pjesa ku materiali që ka mbaruar procesin e përpunimit parkohet deri në momentin që do ngarkohet për të shkuar në destinacionin e tij final. Materiali është i kontrolluar dhe i paketuar siç e shikoni në bazë të standardit sigurisë. Këto produkte të paketuara nga Stone Albania shkojnë pastaj në gjithë botën. Këto ngarkesa ku shkojnë? Kjo është për në Tiranë. Kjo është vit private. Për të shtatje materiali këto ka shkuar në gjithë anë gjysh. Po këto? Sa kjo është për në Vermi. Paketuar në Vermi, është masë goxha delikate. Janë për vila, hotele, për çfarë përdorin këto? Kjo është vila dhe hotele. Për shembull, këto janë materiale që janë përgatitur për në Kambodja. Kemi bindusat e objektit, kemi tare të objektit, kemi korniza e shtu. Ri përpunohen atje vetë nga ata në bazë të asaj që klienti ka kërkuar. Për sëri kemi balkone, në bazë kemi shëshpushime, që është pisa këtër, në gjitha përgatuara për në Kambodja. Zamira Vërça është e vetmja grua që punon në fabrikë. Ajo jep kontribut në këtë kompani prej 10 vitesh bashkë me bashkëshortin. Është angazhuar në procese kyçe duke përdorur me mjeshtëri makinerit dhe pajisjet për t'i dhënë formë mermerit. Nuk mungojnë edhe punimet realizuara me aq mjeshtëri me dorë. Mundësit janë për shtim të kapaciteteve përpunuese, por mungesa e fuqisë punëtore bëhet pengesë edhe në këtë sektor. Zoti Kapaj ka edhe një thirrje për të rinjt që të kthehen dhe të punojnë në vend, pasi kushtet dhe mundësit janë të shumta. Gjithë të rinj kush di të ketë një zanat, çfarë do të zanati, duhet të vijë që të ta ndërtoj këtu ku ka vendin e tij. Ka shumë të ardhme në biznesin e Shqipëri. Nuk është ajo që flitet jo, nuk ka s'ke mundësi të ecësh, jo s'ke mundësi me çdo gjë është e hap, rrugë e hap. Siç e kemi bërë ne, kur e bëjnë gjithë të tjerë. Ne kemi që nga 98 punojnë sa koma tani po dalin pension. Stone Albania importon edhe mermer premium nga shtete të ndryshme, duke u përgjigjur kërkesave të klientëve me dizajn nga më të ndryshmet në varësi të preferencave të tyre dhe të arkitektëve. Tek Stone Albania është investuar edhe në panele diellore për të asiguruar vetë energjinë elektrike. Nuk ndodh shpesh që kompanitë të jenë të ndërgjegjësuara për rolin që kanë panajire të mëdha ndërkombëtare në biznesin e tyre. Këtë gjë e ka kuptuar Stone Albania dhe prej vitesh merr pjesë në panajirin më të madh botëror Marmomak në Verona, dedikuar përpunimit dhe nxjerrjes së gurit. Fal këtij bashkëpunimi dhe pjesëmarrjes në këtë panajir, Stone Albania sot gëzon investitor nga e gjithë bota. Për më shumë ndjeki materialin. ProBiznes ndalet në Verona, në Marmomak, panajirin më të rëndësishëm botëror që i dedikohet të gjithë zinxhirit të prodhimit të gurit, nga guroret tek produkti i përpunuar, nga teknologjitë e avancuara e deri tek makineritë dhe pajisjet. Mes një konkurrencë të madhe nga i gjithë bota, qëndron krenare kompania me vendodhje në vlorë e nxjerrjes dhe përpunimit të mermerit Stone Albania. ProBiznes ndalet tek Stone Albania, një nga kompanit lider në fushën e nxjerrjes dhe përpunimit të mermerit. Kjo kompani ka kthyer në traditë që të marrë pjesë në panajirin më të rëndësishëm në fushën e mermerit, Marmomak, duke e bërë kështu të njohur ndërkombëtarisht e sot fal bashkëpunimeve të ndryshme gëzon projekte dhe kontrata në të gjithë botën, duke e bërë mermerin shqiptar mjaft të njohur. Përfaqësues të kompanisë tonë se prezenca në evente kaq të mëdha i jep mundësi të shumta. Marmomak është nga panajirët më të mëdhej botëror në fushën e mermerit dhe këtu gjenden firmat më të mëdha dhe më prestigjioze në prodhimin dhe në përpunimin e mermerit. Dhe për ne ka qenë si një katapult nga fillimi kur jemi prezantuar fillimisht
dhe deri në ditët e sotme. Me fjalë është një mundësi shumë e mirë në këtë lloj biznesi që ne operojmë. Investitorët e huaj kanë parë nga afër produktin dhe më njëherë kanë nisur porositë për mermerin nga Stone Albania. Duke qenë se në këtë panajër të jepet mundësia që të kesh marrëdhënie drejt për së drejtë me klientin dhe porosinë e merr drejt për së drejtë nga klienti, mendoj se kanë arritur diku te 20% më shumë fitimet gjatë periudhave të mëparshme. Interesi besoj ka qenë më i lartë. Po, interesi ka qenë shumë i lartë, duke marrë parasysh se ndërtimi në botë nuk ndalon asnjëherë dhe është gjithmonë duke përparuar. Kemi pasur dhe fatin e mirë që kemi pasur materialin të një cilësie shumë të mirë dhe që është përqafuar nga klientët dhe ka pasur një sukses shumë të madh. Arta e shpërndarjes së mermerit Stone Albania është e gjerë në të gjithë botën. Për momentin po punojmë shumë, do me thënë 10% të sasis, ne po eksportojmë drejt Kinës. Të mermerit drejt Italis, eksportojmë, kemi disa Greqin, në Kanada kemi pas disa projekte, kemi pas projekte në Abu Dhabi, po thuaj se në gjithë botën. Për çfarë përdoret? Kryesisht, gjenë përdorim të gjërë në ndërtese nga më ndryshmet, e? Po, mund të përdoret për hotel, mund të përdoret për shtrime, për villa, mermeri përdoret për çdo gjë. Vetë mermeri është një pjesë arti. Cilësia e produkteve nga Stone Albania është e garantuar. Vula e cilësis dhe e garancis nga Stone Albania? Në fushën e mermerit janë disa laboratore të certifikuara europiane, të cilat japin të gjitha të dhëna teknike të materialit dhe kjo ne sigurisht kemi bërë analiza të materialeve dhe na ka ndalë një rezultat shumë të mirë dhe kjo na jep dhe ne sigurinë çfarë i ofrojmë klientit. Miltiano Kapaj na flet për llojet e mermerit që gëzon kompania që ai drejton. Të gjitha produktet të cilat ne kemi këtu janë të gjitha produktet made in Albania. Ne nuk ekspozojmë asnjë produkt të cili nuk është produkt shqiptar. Atëherë ky është një gurë gulqeror i mermerizuar në gjuhën tonë dhe emri i tij është Imperial Fantastic. Kemi të produktin tjetër, ky është një produkt i ri në fushën e mermerit. Sepse puna në këtë material, në këtë gurore, sa po ka filluar. Ka 2 muaj që është hapur si gurore dhe shpresojmë që të ketë një sukses në këtë... Përdoren për ndërtime të ndryshme? Po, për ndërtime të ndryshme, po, për shkallë, për çdo lloj gjëje. Varet edhe nga koncepti i arkitektit. Ndërkohë kemi edhe të tjerë modele. Atëre, ky është Çeporet. Është një produkt... Në gjuhën tonë është konglomerat, quhet konglomerat si përbërje. Është një material që vjen nga zona e Korçës. Ky çepo grej dhe ky kanë pothuajse të njëjtën strukturë, por thjesht ndryshon vetëm ngjyra dhe vjen nga zona e Burelit. Kto preferohen? Po. Kto preferohen, nëse e shikon ky është një këto të tre janë të njëjtat materiale, por kanë teksturën e kanë të ndryshme. Dhe përdore në bazë të porosive, në shtrime sheshi. E njëta gjë është edhe në këto. Ndërkohë vendet si preferojnë, për shkak se ndajmë si kultura të shteteve të ndryshme, çfarë kërkojnë më shumë? Faktikisht, ngjyrat e hapura preferojnë më shumë nga shtete si Italia, nga Kina, Greqia e preferojnë ngjyrat e hapura. Ngjyrat e zëna preferojnë më shumë nga vendet e ftohta. Kemi edhe këtu modelet e tjera. Kemi edhe modele këtu. Ky është Imperial White. Ky është nga modelet më të kërkuara në tregun kinez. Është nga materialet më... Po çfarë e bën kaq të kërkuar? E bën përveç se cilësisë, e bën edhe pamja që ka. Ka një pamje shumë tërheqëse. Duket sikur është e paqë dhe të jep qetësi. Tradita vazhdon. Stone Albania është një biznes që po drejtohet edhe nga Brezili. Këtë kompani e ka themeluar babai dhe xhaxhai im dhe ne jemi rritur me këtë frymën e punës së mermerit, me këtë pjesën e që gjatë gjithë kohës kemi qenë në punë, e kemi parë punën nga afër që të vegjël dhe kur erdhi momenti që duhet të zgjidhnim karrierën e jetë, dukej shumë normale që të vazhdonim
biznesi familjar, sepse dhe frymën e kishim të marrë, domethënë, nga familja. Prania e Stone Albania në një panajir kaq të madh duket se ka zhdukur edhe paragjykimet për Shqipërinë. Shqipëria 15 vitet e fundit ka pasur një lloj stigmate nga klientët e huaj që nuk është se bëhet punë. Kjo ka qenë ndoshta për shkak të eksperiencave që kishin ose për shkak të fjalëve që thuheshin për neve dhe me këtë pjesëmarrje në panajir kemi mundur që ta thyejmë pak atë stigmatën e keqe për Shqipërinë. Dhe me kalimin e viteve ka shumë më shumë klientë që duan ta vizitojnë, të vinë vetë, ta shikojnë nga afër fabrikën, kavat ku ndodhen, të shikojnë procesin e prodhimit, transportin. Kërsa më përpara trëmbeshin ose mendonin që nuk vehet në Shqipëri, nuk vizitohet. Dhe materialin tonë e blinin në Greqi ose në Itali ose në vendet rrethrotull, por asnjëherë direkt. Kapacitetet prodhuese janë të larta, por sërish kërkesa është më e madhe se oferta. Ne e masim në tre format ndryshme, e masim në formë bloku, në formë gjysmë të prerë dhe të prerë. Në formën e bllokut ne kemi kapacitet në vit për afër 15.000 metro kub kur. Kemi në formën e lastrave kapaciteti maksimal është tek 200.000 metra katror, ndërsa për të prera ulet tek 50 ose 60.000 metra katror. Gjithmonë duke kërkuar që tek pjesa e prerë të jetë sasia shumë herë më e lartë se sa çka qenë në vitet në vijim. Momentalisht ne jemi në një pikë që sado që kemi goxha nga teknologjia e fundit, nuk arrim dot që të plotësojmë të gjitha kërkesat që ka tregu, sepse kur përpiqesh që të mbash një standard sa më të lartë, normalisht duhet të ulësh edhe pak ritmin e punës në mënyrë që ti atë shëndetësir ta kesh gjithmonë në gjendjen më perfekte të saj. Gjatë ditëve të panajirit është parë interes i lartë. Disa nga klientat tanë më të mëdhenj janë pjesa e Kinës, pjesa e Izraelit, që sado që ne kemi klient atje ka gjithmonë më shumë të rinj që duan të bashkohen kësaj pjesës së tregtisë. Kemi me Turqin, kemi normalisht me Italinë, duke që se jemi këtu. Ka Amerikë, gjë që nuk para ndodh, sidomos tek pjesë e Shqipërisë. Ka goxha kompani amerikane që kërkojnë materialin tonë për tregun e tyre. Projektet realizuara nga Stone Albania kanë lënë gjurmë. Disa nga projektet që ne kemi bërë, që janë të goxha të mëdhenj, është bulevardi në Florë, kemi bërë pjesën e bulevardit Beratit, kemi bërë në Lushnje, kemi bërë tek sheshi Skënderbeu Tiranë. Kemi bërë një pjesë të sheshit Skënderbeu, sepse ishte projekt që do merreshin mermere nga të gjitha pikat e Shqipërisë. Tek projektet private, ne po punojmë me disa vila në Shqipëri, ka vila që janë private në Tiranë apo këthej nga pjesa e Jugut. Investitorët e huaj prej vitesh i besojnë mermerit nga Stone Albania. How many years do you Prej sa vitesh bashkëpunoni me Stone Albania dhe si erdhi ky bashkëpunim? Në fakt, hera e parë që takova Stone Albania është 8 vjet më parë. Ne po shkojmë në një biznes shumë të mirë. Kishim dhe shpresojmë të kemi më shumë punë edhe në të ardhmen. Dhe çfarë ju pëlqeu nga materialet e Stone Albania? Cili është ndryshimi me prodhuesit e tjerë? The difference between other producers. Generally the material I'm taking from Stone Albania. Në përgjithësi, materiali që po marr nga Stone Albania është një mermer me bazë guri gërqeror, me një strukturë shumë të fortë dhe shumë rezistent ndaj ujit, i cili është i mirë si për pjesën e jashtme, ashtu edhe për atë të brendshme. Exterior and interior both. Unë sjell produktin në Kinë dhe gjithashtu e riekspertoj në Dubai dhe kemi bërë shumë projekte të mëdha së bashku. Është shumë bukur. Big projects together. It's very nice. Customers Klientët janë të kënaqur me kualitetin apo jo? Content with Yeah, the customers they are satisfied. Po, klientët janë të kënaqur me cilësinë nga guri dhe nga vetë procesi. Tani ky biznes po lulëzon shumë mirë, sidomos nga Stone Albania. Yeah, it's booming now. Very good. Duket se gjithë mermeri i botës është shkrirë në këtë panajër. Drejtuesit e këtij panajiri thonë se shfaqja më e madhe e mermerit në botë e ka Zanafillën më shumë se 50 vite më parë në një zonë të shquar për prodhimin e gurit. Marmomak is a big event for Marmomak është një ngjarje e madhe për kompaninë. How many years is Për sa vite zbatohet ky lloj aktiviteti? Oh, this is more than 50 years. It started everything. Kjo është më shumë se 50 vjet. Filloi gjithçka në Sant'Ambrogio 56 vjet më parë, sepse kjo është një zonë ku është guri, guri shumë i bukur. Is very nice stone. Pra, prodhuesit nga kjo zonë filluan showroomin e vogël në Sant'Ambrogio dhe më pas ajo po rritej e rritej dhe erdhi këtu në Verona. E tani është ekspozita më e madhe dhe më e rëndësishme e gurit në botë. In the world. Of course. Për sa kompani janë për afërsisht këtu?
here? Well, we never count the companies, but we have something. Ne nuk i numërojmë kurr, por kemi diçka të klasit me rreth 1000 ekspozues dhe terreni i panajirit është mjaft i madh. Por kupola me ngjyrë prej floriri është rreth 80.000 metra katror. Dhe tani kemi rreth 55 vende pjesëmarrëse dhe vizitor nga më shumë se 100 deri në 30 vende. From more than 130 countries. It's a big opportunity for companies. Është një mundësi e madhe për kompani që të bashkëpunojnë dhe të bashkohen me ide apo projekte. Mendoj se është një mundësi e mirë që kompanitë të zhvillohen këtu. This is a B2B event. Kjo është një ngjarje B2B, pra biznes për biznes. Kompanitë që punojnë me gur duhet të jenë këtu. Ky është një vend i domosdoshëm për të qenë dhe nuk është sasia që vlen, por është një dizajn që duam. Ju mund të shihni këtu investitorët e kompanive që vinë më shumë me dëshirë. Dhe ajo që mund të shihni këtu janë zgjidhjet dhe guret natyrore që mund të zbatohen në arkitekturë. That can be implemented in architecture. Kështu që klientët tanë këtu në panajir kryesisht janë arkitekt, sepse arkitektët krijojnë idealet, njeriun dhe kështu me radhë. Mendoj se vit pas viti gjeni diçka ndryshe në këtë panajir. Cili është ndryshimi këtë vit? You know, this is the hardest part in our job. Kjo është pjesa më e vështirë në punën tonë, për të ofruar diçka që po ndodh jashtë asaj që parashikohet, për të ofruar diçka që është e veçantë që nuk mund ta shihni. Nga ana tjetër, guret nga Shqipëria janë shumë, po shumë të bukur. Pra, ne kemi dy ekspozues të rinj shqiptar dhe kjo është shumë e këndshme për ne. Yes, I wanted to Po, doja të kisha më shumë vëmendje në këtë pikë për gurin në Shqipëri. It's Stone Albania, year by year. Stone Albania është vit pas viti prezente këtu. Si është interesi i vendeve të huaja për këtë? Of other countries about Albanian. I think that the interest is growing, you know. Mendoj se ju e dini kur kompania Stone Albania filloi të ekspozonte këtu. Ishin të vetmit nga Shqipëria. Shqipëria mund të ofrojë një shumëllojshmëri gurësh. Nuk është vetëm një diamant gurësh. Albania can offer a variety of stones. It's not only one type. What about the idea? Po sa i përket ides për ta zhvilluar këtë ekspozit në Shqipëri? In Albania. Well, we do some exhibitions around the globe. Në fakt, ne bëjmë disa ekspozita anëmban globit dhe ne po hapim ekspozitën në Brazil, në São Paulo. In São Paulo now it will be called Marmamag Brazil in February. Ajo do të quhet Mona Brazil në muajin shkurt dhe tani ne po lëvizim pjesët e forta jugore sepse është e rëndësishme. And now we are moving to São Paulo because Marmamag brand is important. Tani nuk kemi menduar ta bëjmë këtë në një pjesë tjetër të Evropës, por asnjëherë si dihet. Ndoshta ne do të mendojmë për të gjitha mundësitë. But you never know. I think that Albania has all Mendoj se Shqipëria i ka mundësi dhe infrastrukturën për një gjë të tillë. To do this. Yes, I visited Po, e kam vizituar Shqipërinë. Para 6 muajsh isha në Tiranë. Pash një përparim të madh dhe shumë ndërtime interesante. Dhe a dini cile ishte ajo që më bëri më shumë përshtypje? Kam parë kaq shumë të rinë entuziast. Ishte diçka që edhe kryeministri juaj Rama tha se forca e njerëzve të rinë dhe energjik është forca e vendit dhe un jam dakord me të. So even the Prime Minister Rama said that this is the force of the country and I agree with him. Panajiri Marmamag lindi në Verona, por shkak se këtu e ka zanafillën e ekspertizës për punimi i mermerit për kompanitë më prestigjioze në botë që operojnë në këtë fushë. Nga teknika e përpunimit të burit e deri tek teknologjia më e avancuar gjende në këtë zonë. Italia ka treguar gjithmonë një shumëllojshmëri të mrekullueshme dhe të pasur mermerësh dhe gurësh që frymzuan artizanët, arkitektët dhe skulptorët gjatë gjithë historisë. Ky frymzim vazhdon edhe sot. Këto materiale unike kanë nxitur kultura të ndryshme, origjinale dhe produktive, duke formësuar identitetet lokale dhe ndërgjegjësimin global. Një shembull i padyshim të kësaj është suksesi i pafund ndërkombëtar i travertinit ose i mermerit Carrara, të parë si simbole të vetë Italisë. E frymëzuar nga një vend si Verona, Stone Albania përgatit materialet më të mira për klientët anëmban botës.
Të nderuar televizionistë, këtu kemi ardhur në fund të këtij emisioni bashkë me ProBusiness. Shihemi të hënën e ardhshme në orën 21. Mirupafshim.